Anijet remorque USA kanë mundur të nxjerrin nga cekëtira një anije të madhe mallrash që mbeti e bllokuar për disa orë në kanalin e Suezit të Enten, duke lejuar rifillimin e qarkullimit në një nga rrugët më të frekuentuara ujore në botë. Anija 190 metra e gjatë, Xinhai Tong 23, me flamur të Hong Kongut, ishte një mjet transporti mallrash. Autoriteti i kanalit të Suezit ndërhyri menjëherë dhe me sukses mundi ta largonte atë nga cekëtira ku kishte mbetur. Tani sipas zyrtarëve qarkullimi në kanal është kthyer në normalitet. Në një deklaratë autoritetet thanë se ishin informuar për një keq funksionim të motorit dhe kishin dislokuar rimorkiatorët që kishin mundur ta largonin anijen. Në mesin e erës së fortë në 2021 shi një anije shumë e madhe mallrash, Ever Given, ngeci në kanalin e Suezit duke ndaluar trafiku në të dyja drejtimet për plot 6 ditë. Pasojat e këtij incidenti u ndjen në të gjithë botën pasi tregtia globale u godit rënd. Vitin e kaluar, ndërkohë rimorkiatorët mundën të nxjerrin nga kanali një cisternë nafte të bllokuar, ndërsa dëmtimi një anije me kontejner në kanal shkaktoi vonesa të vogla në mars të këtij viti.